Nga e shtuna në të shtun, është dita e 8 e protestës së opozitës dhe e kryetari i saj Lul Zimbasha premtoi se kjo është një kauzë e madhe e nuk mbyllet mas një pazar. Ju e dini fare mirë që partitë politike shpesh i kanë mbyllur kauzat e mëdha me pazare të vogla. Unë jam këtu për t'ju premtuar se kjo nuk do të ndodhë më. Basha deklaroi se zgjedhje për të kaluar radhën nuk do të ketë, ndërsa qeverisë teknike që kërkon i ka vënë emrin qeveria një vullneti të mirë për zgjedhjet e lira. Ne nuk themi në parlamentin e krimit, atje ku janë ulur kriminalët e kanë vendin vetëm ata që i sodhën aty. Zgjedhje për të kaluar radhën, zgjedhje fasad, zgjedhje me këtë kryeministër, zgjedhje me këtë qeveri nuk ka për të pasur pik. Ata kanë vënë një bast të madh. Basti tyre vlen miliarda. Miliarda nga droga, po ju a thot bota. Miliardat e taksave të shqiptarve, me koncesione, me tendra, miliardat e pasurive të shqiptarve. Ky është interesi i tyre. Kjo është loja e tyre. Kjo është lufta e tyre. Nuk është loj të luftosh për të drejtat, të luftosh për demokracinë, nuk është loj, dhe unë nuk ju thira për loj. Kjo është një luft nga e cila do të themi vetëm e fitore. Basha i cilësoj ushtarë të paqës dhe të durimi qytetarë që i bashkojnë protestës, por nëse dikush merë shuplak, nuk ka për të pasur sjellin e Krishtit. Kjo është një ushtri e paqës, është një ushtri e metodave dhe durimit demokratik, është një ushtri e përbaljes dhe vendosmëris, e qëndresës dhe vendosmëris, dit për dit, orë për orë, minut për minut, deri në fitore në kauzës tonë qytetare. Por kjo nuk është loj. Durimi ynë nuk duhet merret për dobësi. Provokimet nuk do t'i tolerojmë. Faqen tjetër nuk do t'a kthejmë. Na godisni me shuplak, do t'ju akthejm me grusht! Bashkëbisedimet e paraditës në çadrën e protestës ishin për emigracionin dhe minatorët.